shkruan me robaze. Përballja e shumë pritur e drejtësisë me Berishët shënon një ditë që ndan një epokë për sistemin ton të drejtësisë, për sistemin ton politik, për luftën ndaj kulturës politike të pandëshkueshmërisë, por edhe për perceptimin dhe besimin e publikut tek përkushtimi dhe pavarësia e prokurorisë dhe e gjykatës. Pas 32 vitesh në qendër të politikës, pas qindra akuzave publike nga të gjitha drejtimet për kryerjen e çdo vepre penale që mund të kryej një pushtetar, më në fund ai Berishës ka nisur një hetim konkret, me akuza konkrete, me fakte dhe prova konkrete. Më në fund Berisha ka mundësinë që t'i provojë SBA-s, se i ka rënë në qafë kot kur e shpalli non grata për korrupsion madhor, për keqpërdorim të pushtetit me qëllim pasurimin e familjarëve dhe miqve, si dhe për intimidim të organeve të drejtësisë për të mos i lejuar që ta ndiqnin penalisht. Por Berisha nuk duket i qetë, as i gëzuar për rastin që u dha që gjykata të provojë pavajsinë, për cilën betohet çdo ditë. Berisha edhe këtë herë po kërkon të shmanget përballjes me drejtësinë, ai nuk do të shkojë në gjykatë, ose edhe kur dërgon avokatët i dërgon me qëllimin për zvarritur procesin, për të bërë pseudo kërkesa apo për të bërë karshillëk. Berisha po kërkon që gjyqin ta bëj ai, ta bëj kudo ai, kurdo ai. Ndaj ka zgjedhur sallën e vet të konferencave të shtypit si sallë gjyqi, vetveten si prokuror dhe trushpëlarët që e rrethojnë si gjyqtar, kurse gazetarët e Kronikës i pranon vetëm si publik. Në sallën e gjyqit të Berishës gjykata dhe spaku nuk mund të jenë tjetër veçse të pandehur, kurse ai prokuror. Berisha si duhet që trushpëlarët e tij të udhtohen dhe të mos e kuptojnë se gjyqi ku ai është prokuror, kurse gjyqtarët dhe spaku dhe GJKO-ja të pandehur është atër absurd dhe i pavlerë, është mashtrim. Që njerëzit të udhtohen e të mos kuptojnë se gjyqi kallpi Berishës ku ai është prokuror dhe drejtësia e pandehur bëhet për të ikur përballjes me drejtësinë, lipset që Berisha dhe flamurmbajtësit e tij më së pari ti bien rakrakeve. I kujtoni çfarë janë rakraket? Dikur tifozët e zjarrit shkonin në stadiumet e futbollit me rakrake, disa instrumenta prej druri që kur i rrotulloje, buçistin si automatik rak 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 rak. Nga një herë, rakrake të rishnin më shumë vëmendje se sa ndeshjet, ndoshta nga që argëtonin më shumë. Tani, rakrakja e pare e Berishës është klithma për shkeljen e kushtetutës nga spaku, me masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalimi udhtimit jashtë shtetit. Berisha e dënoi me antikushtetueshmëri këtë mas, në salla e vetë e gjyqit, ndërkohë që flamurmbajtësit e tij zaptuan balkonet mediatike duke thirrur amin. Masa e sigurisë ndaj Berishës është vendosur nga gjykata, jo nga spak. Nëse personi i prekur e gjen atë të palikshme apo qoftë edhe antikushtetuese, atëherë ai ankohet në gjykatën e apelit ndaj saj, pret me durim verdiktin. Berisha nuk do të ankohet ndaj kësaj mase, sepse po u ankua. Çështja ikën nga salla e tij e konferencave ku ai është prokuror dhe trushpëlarët e tij gjyqtar. Dhe shkon në një sallë të vërtet gjykate me gjyqtar të vërtet, ku përplasen argumente të vërteta dhe jepen vendime prej vërteti. Në këtë sallë nuk gjykojnë trushpëlarët dhe verdikti nuk është në dorën e tij. Prandaj ai ka kapur rakraken dhe vërtet gjithë ditën, nuk i pranoi masat e sigurisë, se ato janë antikushtetuese. Kuptimi i vetëm kushtetues dhe ligjor i heqjes së lirisë është ai mbajtje së personit kundër vullnetit të tij për një kohë të caktuar, si rregull, në një mjedis të mbyllur. Legjislacioni shqiptar njeh si format e heqjes së lirisë shoqërimin forcërisht, ndalimin, arrestimin në burg ose në shtëpi, si dhe burgimin. Për deputetin kërkohet autorizim nga kuvendi për secilën nga këto forma të heqjes së lirisë, përazimi i lirisë së personit me lirinë e lëvizjes, gatrimi i heqjes së lirisë së personit me kufizimin e lirisë së lëvizjes, dhe servirja e detyrimit për paraqitje herë si njëra, herë si tjetra dhe herë si të dyja bashkë, është rakrake me ngjyrim juridik, pas së cilës duket kanë shkuar me qefe me dëshirë. Thuaj të gjithë analistët dhe ekspertët e medias, ndoshta për shkak të faktit se ndjen instinktivisht ekspert për çdo koncept që ka edhe fjalën liri brenda tij, që rakraket të shmangin vëmendjen nga fusha e ndeshjes, që t'i bindin njerëzit se ngjarja e vërtet zhvillohet aty ku tunden rakraket, duhet që ato të jenë më shumë se një, duhet që të kenë volum dhe tonalitete të ndryshme, duhet të konkurrojnë me njëra tjetrën. Kjo është arsyeja pse vendimi i gjyqësor për masën e sigurisë Berishës i duket jo vetëm antikushtetues, por edhe shpërdorim detyre. Me dy rakrake për të njëjtën gjë, çështja duket më serioze. Publiku i painformuar e ka të vështirë të marrë me mend se nuk mund të akuzosh për shpërdorim detyre një gjyqtar, vendimin e të cilit refuzon të ankimosh në rrugë ligjore, sikurse jo çdo kush e kupton se depozitimi i kallëzimit për shpërdorim detyre ndaj gjyqtare si Rena Gjoka në këto rrethana fakti do t'i përplaste në fytyrë Berishës apo kujdo trushpëlari që ai mund të vërtë të firmos kallëzimin, një procedim të ri, këtë herë për kallëzim të rrem. Berisha ende nuk e ka depozituar kallëzimin ndaj gjyqtarës, duket ka ndier lagështirën, ama rakraken e shpërdorimit të detyrës e ka tundur gjithë ditën.
nuk duhet shumë dije profesionale për të kuptuar që është rakrake edhe klitma e Berishës, se nuk mund të ketë përgjegjësi penale për akte kolegjale. Përgjegjësia penale është individuale, por veprat penale kryhen edhe me akte kolegjale. Për vendimet e Këshillit të Ministrave, përgjegjësia penale nuk është e Këshillit të Ministrave, përgjegjësi kolektive, por është individualisht e nëmpulsit që ka hartuar aktin, me cilin është kryer vepra penale e drejtorit të tij që ka administruar procedurën e kundërligjshme, e sekretarit të përgjithshëm që nuk ka ndaluar aktin kriminal, e ministrit që ka mbyllur syt, secili individualisht ose të gjithë bashkë në bashkëpunim, në varësi nga rrethanat. Për aktet kolegjale mund të biesh në burg, por përgjegjësinë e ke individuale. Kryeministri bie në burg për vendimin e Këshillit të Ministrave kur provohet se aktet me të cilat janë kryer krime janë kërkuar prej tij, ose edhe kur janë kërkuar prej familjarëve dhe nuk janë penguar prej tij. Përgjegjësia e kryeministrit për aktet kolegjale është gjithmonë përgjegjësi individuale, nuk është kot kryeministër ai. Nga Berisha do të dëgjojmë shumë në këtë proces. Shumë çka do të jetë zhurmë rrakrakesh, le të bjerë rrakajrakeve, kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi për shqiptarët ka që SPAK-u të ketë bërë një hetim serioz, që gjykata të japë një drejtësi të shpejtë, të paanshme dhe të mbështetur në prova, dhe që gjithkusht të ketë qartësi. Përndryshe, ashtu siç shikojmë, i vetmi shpëtim që po kërkon Sali Berisha nuk është nga drejtësia, por nga demokratët, të cilëve u kërkon të sakrifikojnë edhe njëherë për 17 kullat e dhënë drejt të tij dhe të ngrihen të mbrojnë Sali Berishën. Praktika e gjyqeve nga salla e konferencave të shtypit, ku i akuzuari bëhet prokuror dhe demokratët në përsheshje gjyqtar, është rrakrakja e fundit që do të dëgjojmë, por nuk duhet presim sheshet bosh të Berishës për të vepruar ndaj tij. Sheshet bosh mund t'i dhembin fort Berishës, por shqiptarëve u dhem më shumë qelia bosh e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.